E thjesht, historia jam mbaron aty, do më thënë, një, të gjitha ta njerëzit që ishin në të vaki, edhe se kishin shënja të dukshme, evidente, dolën negativ. Quditrisht, ne që kishim më pak, shen, ose unë të pak që s'kisha asë një shënjë, dolëm pozitiv. Kjo më latë të quditim. Por, e përsërisë, nuk dua të vënë dyshim fare të tjerë, sepse mund t'jem edhe bartës i virusit edhe nuk kam asë një shënjë. Ndodhë edhe kështu. Por, edhe tashi së fundi, është një rast që disa familjarë të njohur tanë, që kërkonin me insistim t'ju bëhet tamponit, duhet me 100.000 belara me zit t'ja u bëjnë tamponin. Dhe të gjitha këto të lënë të dyshoshe, kupton edhe veç kësaj fakti që u bë publik e emri këshu në mënyrë të rrufeshme, edhe kjo është në qikë të duket e pabesushme, e sajuar, jo e ndershme të themi, ja, thjesht ka që gjë, nuk kam që të them më tepër, nuk kam që të shtoj më tepër. Okay, unë jam brenda, do të respektoj rregullat, por me të mbaruar kjo histori, do të dalë dhe do të vazhdoj historitë mia, natyrisht nuk do të lë këtë gjë të shkoj kështu. Por a, cilat ishin hapat që premtuat publikisht që do bëni, Budina, 1, 2, 3, që do bësh një analizë për të patur, për të mësuar nëse ke patur apo jo? Atë do ta bëj kur të shkoj në Itali, padyshim. Atë do ta bëj dhe nuk do ta lë. Dhe do ta bëj publike, qoftë edhe sikur të kem qenë, edhe sikur të mos kem qenë. Okay. Për këtë jeni të sigurt, nuk do gënjej që të shtoj faje ku e diun në Institutin e Shëndetit Publik, a kryeministët, jo fare absolutisht. Jo, unë ja, në qoftë juve kjo ju jep, si thosh, ju jep shumë respekt kjo deklaratë juaja, por nga njëra anë më, në qovë se nuk keni qenë asë njëherë i prekur nga koronavirusi, praktikisht është një skandal shumë i madhë.